të në krenorë, me mojë të gamurin. Hajde, Olha não, minha tu. Tá só cada de foto. Tá só. Fit fast. Po të kalëzë që... Bateri mire, do në stajtë në në. Në e të rrëva. Shoqata Qëmëria Kosovë, bashkë me Shoqatën Patriotike Tiranë, nuk është e interesuar vetëm të ribashkojë luginën e Preshevës me Medvedet e Bujanovcit, por Shoqata Qëmëria Kosovë në projektin e saj e kati të bashkojë të gjitha trevat shqiptare, kudo ku flitet Shqip, kudo ku ka abetare Shqip dhe ku ka gjithçka vetëm Shqip. Ndaj, për të ribashkuar në rinisën e bashkimit kombëtar, më siç thojnë edhe Evropa, edhe vendorët, më shqiptarët nuk janë 3 milion, por shqiptarët janë 19 milion. Fqinët tanë, si edhe disa fqi tjerë botror, duhet fillojnë të mësojnë në fakti se kush janë shqiptarët. Shqiptarët janë një popull autokton. Në vendin e tyre, dem babadem, shqiptarët asnjëherë, asnjë plan toke nuk jamurën kundërshtarit apo uzurpuzve. Shqiptarët sot të mbledhur këtu në sheshin Skënderbe kërkojnë ribashkimin me Doemos. Është një ditë dhe moment historik që Lugina Preshevës të mbështetet fuqimisht nga gjitha ata që kanë gjenin e kombit shqiptar. Mbështetja asocion në ribashkimin e Preshevës me Dvegjës e Bujanocit me trungun e Republikës Kosovës aty ku ka pas dhe vëndin prej kohësh. Ëndra e shqiptarëve të Kosovës lindore është momenti kohor të bëhet realitet, të bashkëngjitet me Kosovën dhe të mos quhet më Kosovë lindore, por lindje e Kosovës. Sa më shumë zëri juaj dhe zëri jonë të ngritet, sepse është koha, momenti që Kosova lindore
t'i bashkohet nënës së vetë, nënës Shqipëri, nënës Kosovë. Nuk ka rrugë tjetër pos bashkimit me Kosovën, pos bashkimit të gjithë shqiptarëve në një trumë, në një vend.